Përshkrimi fotos së parë pas ribashkimit të Bora Zemani dhe Donald Veshaj, vetëm sa konfirmoje edhe një herë se dyshja do të jenë bashkëprezantues të Dancing with the Stars. Në lini të kërcejmë, shkruan të moderatorja, por me sa duket gjërat nuk janë si që kemi ditur deri më tani. U përfol gjatë se Donaldi do të ishte shoqëruesi I Borës në Gold Room, në showin e kërcimit, mirë po së fundmi është zbuluar se bëhet fjalë për një tjetër emër. Burime kanë pohuar si një tjetër moderator do të jetë shoqëruesi I Bora Zemani dhe ai është në popi. Donëse pas një pauze në ekran, Eno rikthehet sërish në Top Channel. E me sa duket, aktori nuk është ende gati të lejë programin e tij Mëlor të flas, që e bashkëmoderon me vëllain e tij binjak Romeo Veshajin. Kujtojmë se Dancing with the Stars nis më datë 7 tetor me netët live. Lajmi u bëj ditur përmes një videoje në faqen zyrtare të emisionit ku konkurentët zhvilluan një mini performancë. Faqja zyrtare e programit ka zbuluar tani më edhe emrat e konkurrentëve që do të marrin pjesë, si edhe kryetarin e jurisë, Kledi Kadion. Konkurrentët e spektaklit janë Albani Mani, Sara Hoxha, Megi Pojani, Isli Islami, Ardit Çuni, Debora Keçi, Salsano Rapi, Rini Qeriako, Arbër Çepani, Elhajda Dani, Ilir Dushkaj, Elona Duro dhe Gent Hazizi.